Formularët po vinë. Mbi 1.300.000 dokumente udhëtimi janë zëvendësuar, kështu ka deklaruar zëvendës ministri i Punëve të Mbrojtshme Mitko Bojmacaljev gjatë pyetjeve të gazetarëve në lidhje me ndryshimin e dokumenteve. Ai theksoi se në fund të këtij muaji do të arrijë një dërgesë shtesë, duke shtuar se askush nuk saboton në ministri. Zëvendës ministri bashkë me drejtorin e Byrës për Siguri Publike, Sasho Tasevski, në ditën e sotshme ka realizuar takim me kryesinë e sektorit të punëve të mbrojtshme të Askush nuk saboton askënd në këtë ministri. Do të them vetëm se ditën kur është bërë dorëzimi mes ministri Spasovski dhe ministri Toshkovski, kanë ardhur 50.000 formular, ditën tjetër kanë ardhur 20.000. Nuk bëhet fjalë për ndonjë sabotim. Ne presim një dërgesë më të madhe deri në fund të muajit. Gjithashtu, në qershor do të arrijë një dërgesë e madhe që do t'i plotësojë të gjitha nevojat e qytetarëve, atyre që kanë bërë fotografi për të marrë dokumentet. Në lidhje me informacionet se në disa shtete lejojnë hyrje në vendet e tyre me dokumentet e vjetra udhëtimi, zëvendës ministri theksoi se Bashkimi Evropian duhet të mbajë qëndrim nëse do të pranojë qytetarë me pasaporta të vjetra, të cilët nuk janë të vleshme sipas ligjit të Maqedonisë së Veriut. Ai gjithashtu bëri apel tek qytetarët që të nxjerrin dokumentet e reja udhëtimi për sigurinë e tyre. Zëvendës ministri shtoi se nëse merren parasysh udhëzimet politike që kanë pasur në 3 vitet e fundit, mbi 1.300.000 qytetarë që kanë ndryshuar dokumentet e tyre të udhëtimit është një numër i konsiderueshëm.